Për shëndetje Sokol, atëherë rasti në fjalë për mos ekstradimin e Pjetër Lekstakaj ka ndodhur mos gaboj rreth 15 vite më parë dhe cilat kanë qenë arsyet e refuzimit të ekstradimit dhe duke u nisur dhe nga rasti i fundit sa mundësi ka drejtësia shqiptare që të ekstradoj personat e shpallur në kërkim si të dyshuar për vrasjen e biznesmenit Nikule. Përshëndetje Nertil, duket se eksperienca pra e ditëve të fundit me kërkesën e autoriteteve shqiptare për të kërkuar ekstradimin e shtetasve britanik dhe shqiptarit Edmond Haxhia nga Britania e Madhe në drejtim të Shqipërisë për të bërë të mundur pra hetimin dhe gjykimin e tyre si persona të dyshuar për vrasjen e Ardian Nikulajt më 19 prill të këtij viti, nuk është e para të paktën për këtë ngjarje. Pa diskutim që prej vitit 1996, kur ka nisur pra konflikti me disë familjeve Lekstakaj dhe Nikulaj, ka patur vrasje të shumta pra nga të dyja palët. Dhe për një vrasje cila ka ndodhur në vitin 2000 me autor pra që është vërtetuar nga ana e drejtësisë shqiptare se ka qenë pikërisht personi i cili është kërkuar më pas nga ana e autoriteteve tona, Pjetër Lekstakaj i dënuar në mungesë në atë periudhë me 10 vite burg nga ana e institucioneve tona, është kërkuar që të ekstradohet në vitin 2007 nga Britania e Madhe. Pra, që do të thot me tentativën e parë të Shqipërisë për këtë ngjarje, për një ekstradim të mundshëm të një shqiptari, por që në atë periudhë, me sa duket, Britania e Madhe ka refuzuar pra që të japë shtetasin shqiptar Shqipërisë për ta ekstraduar. Kujtojmë që në fakt ka qenë një periudhë që Shqipëria nuk e ka patur edhe marrëveshjen e ekstradimit, është një marrëveshje ekstradimi e cila është firmosur në vitin 2017, praktikisht 10 vite më vonë. Dhe në kushtet që jemi sot, ekstradimi do të bëhet dhe mund të bëhet më sakt në mënyrë më të thjeshtuar. Por Pjetër Lekstakaj është kërkuar siç theksova për një vrasje të kryer në vitin 2000. Argumentet e tij kryesore pra për të bërë të mundur mos ekstradimin dhe që u pranuan nga ana e autoriteteve të gjykatave në Britaninë të Madhe ishin për shkak të gjendjes së tij shëndetësore dhe pjesa më e madhe e të cilave parashikonte në fakt dokumentacione që të paktën vërtetonin se ai kishte probleme me shikimin, kishte probleme me stresin, me ankthin dhe me depresionin që normalisht me sa duket gjykatave i mjaftuan pra për të bërë të mundur që të ketë një mosdagorci për ta ekstraduar atë në drejtim të Tiranës. Në fakt është një shkrim i vitit 2011 i bërë nga e përditshmja britanike The Times, e cila në mesin e katër shqiptarëve të cilët kishin mundur pra që të refuzonin përmes gjykatave britanike ekstradimin në drejtim të Shqipërisë, e thekson që janë kryesisht lojrat ose praktikat ligjore me të drejtat dhe me ligjet e të drejtave të njerëzit, të cilët i kanë shfrytzuar deri në maksimum pra shqiptarët për të kërkuar një kërkesë për mos ekstradimin e tyre në drejtim të Shqipërisë. Dhe në mesin e tyre ishte pikërisht edhe Pjetër Lekstakaj, i cili në fakt nuk arriti pra që të ekstradohej për të kryer dënimin prej 10 vitesh në Shqipëri. Pra, nësa duket autoritetet tona e ka nisur që herët pra kërkesën për ekstradim në lidhje me konfliktet midis dy familjeve, por siç theksova më sipër tashmë duket se gjërat pak janë më ndryshe për shkak të marrëveshjes së ekstradimit dhe mesa duket dosja tashmë që është kopësitur nga ana e autoriteteve tona, prej më shumë se 300 faqe nga ana e Ministrisë së Drejtësisë është dërguar në Britaninë të Madhe në prova të mjaftueshme, të paktën kështu mendohet nga autoritetet tona shkencore dhe të cilat do të mjaftojnë që gjykatat britanike të gjitha shkallëve të pranojnë pra për të sjellë jo vetëm shqiptarin Edmond Haxhia, i cili ishte ideatori dhe financuesi kryesor i vrasjes së Ardian Nikulajt, por me shpresën që edhe shtetasit e tjerë britanik të përfshirë si bashkëpunëtor dhe vëzhgues të mund të vinë në Tiranë për të hetuar dhe për të gjykuar në lidhje me akuzat që ngrihen pra për ta për vrasjen e Ardian Nikulajt.